Pas hapjes së disa ekspozitave personale, Galeria Nicolet Vasia në Durrës ka vendosur t'i sjellë publikut një pjesë të fondeve të saj. Në galerinë e qytetit, prej disa ditësh, janë ekspozuar një larmishmëri pikturash nga piktorë të njohur të qytetit ndër vite, por jo vetëm, mes pikturave të mjeshtrave të Penelit, si Nicolet Vasia. Galeria ka prezantuar edhe vepra të piktorëve të njohur, si Agim Faja, Kujtim Pusi, Habaz Ado, e të tjerë. Vepra që ndodhen në fondin e kësaj galerie, është vendosur që t'i prezantohen publikut në këtë pranverë si një ftesë për stinën. Krijimet e prezantuara nga fondi i galerisë sjellin mjeshtërinë e peisazhit, veprat e Vasias, Buzës, Kondo, Koçi, Xhixha, Bituli e të tjerë janë krijime të realizuara me mjaft mjeshtëri, frymëzuar nga peisazhet shqiptare. Me një botë plot ngjyra dhe një larmi formash, kjo ekspozitë sjell pjesën më të mirë të fondit të galerisë Nicolet Vasia nëpërmjet mjeshtërisë së peisazhit dhe po shijohet nga artdashësit e pikturës të qytet.